Mendoj se ne kemi drejtën tonë për ta mbrojt, në fakt për ta votu këtë buxhet, kurse kuptohet se opozita ka drejtën e vetë për ta sulmu. Dola këtu në Rezail të shoh pak shqipimi, do shta nuk ke shkir, nuk ke shkuptohet, shkuptem Rezail këshu, pasi që... Dhe kam disa pyetje, mos e merë ndoshta edhe si personale, a beson me të se këj buxhet është proporcional? Një. E dyta, ti vërejte se pas kemi, në më thanë, jo sinkronizim, 1-3, të la përshtype 1% me 3%, apo 5%. Mu ma shumë la përshtype se para dy ditëve tha është e proporcional këj buxhet. Tash është deri diku proporcional. Po janë, duhet, a e dëgjon vetën qa fletë. Nuk guxojmë të sillemi avokatë së keqes dhe dreqit. Nuk ndahet ky buxhet në baza etnike dhe shqyrtërasin se atë ditë përmende se asimtarës shqiptarë dhe pensionistës shqiptarë marrin njëjtë rrogat. Asimtarës shqiptarë aq sa ishin dhe pensionistës shqiptarë, zoti Rexhail, edhe në kohën e shokut Titos mirëshin rroga. Edhe në kohën e shokut Slobota Milošević, po edhe në shokut Ali Ahmeti. Buxheti shifet në aspekte tjera, segmente tjera. Pas i rjetë nga rajoni Kumanovës dhe i Likovës, për kacish nga Slupçani, dhe jeton në Kumanovë, do të ndalem pak në mjedisin tëndë. Pse su themi në shqiptarve se Slupçanasit, gjitha infrastrukturën e vete kanë bërë me vetë kontributë. Me vetë kontribut, edhe në Shemshov, zavendës kërë minister, Abdilaqi Mademi, kanalizimi dhe kam bërë vetë kontribut. Kam këtu edhe deklaratat që vendkalimet kufitare që 2015 u bësja i kanali i famshëm i Araqinës 10 vjetë, se ne pastrojmë. Kalojmë në Kumanov, parat vendkalimin Opaj, Belanos, se Kumanov, Opaj, Belanos, 24 km, vetëm Opaj, Belanos, ka që hudh, Edhe ju jeni me deklarat, ku thëni se 2015 unë të shkoj bilet, e paskam edhe fotografin këtu, zotimin politik nuk është laf ma abet qajtoresh. Po kjo është e logika që e ke nga partia në të cilën je dhe ma atë kryetarin që e ke. Shkupi 2014 nga projekti PDSH-s. Tetë herë jetë e votu projektin paret, bugjetit, paret e shqiptarëve për shkupin 2014. Dhe a jyti del, si del, dhe e ndenë, nuk ndjenë asë një përgjësi, dhe thotë, ka qenë në truni në mendjen, unë e kam dërmen shkujnë hanë. Votom ati edhe unë shkujnë hanë. Kumanov, aty afër lagjeve të trimës. Kemi dy shkolla filore, apo me një obor, Vuk Karadzhic në Infrashëri. Në shkollën Vuk Karadzhic, mësimi bëhet vetëm me një ndrim. Në shkollën në Infrashëri, dy herë dhe tre ndrime. Kumanova ka 7 shkolla filore, ku mësimi Maqedonasit. Shqiptarët ka një dy. Numërin zanzëve, është e prafësisht 3.000 me 3.000. Cila matematik e nëzirë se 700 ka i njëtë me 200? E përmendat profesorin e statistikës për matematik, respekt për atë profesorin, respekt edhe për matematikën tënde, para se me imë BDI. Po me BDI, matematika jote ka marrë dalash. Dhe përmjet vëmëros, matematika jote ka 97% që qenë ka i njëtë me 3%. Dhe përmjet matematikës të ndë, 1 miliard me 1 milion me 30.000 me 50.000 barabar qenë ka gjithë. Ky nuk është akt politik. Buxheti është investim dhe mirëqenje për qytetarët. Pajtohesh se shqiptarët 1 miliard e mbushin buxhetin. Pajtoj se poreznikët me ekspedita, hajde, njësi speciale, ndërshkojnë biznesin shqiptarë. Dhe qa u këthejat atyre?
0,3%, a qenë ka 3, a qenë ka 1, a qenë ka kali ata, apo qenë ka pel. Me këtë logikë, insistimi nuk është opozita që insiston, se opozita nuk i merë ato të shojë në mënyrë selektive, po bëhet fjalë për jetë një etikum. Bëhet fjalë ku tre objekte kapital hidrosistemin, Maqunin, Lindore, përfundimisht zgjidhet çështja e ujit. Afat gjatë, 50-100 vjetë, krijohet sistemi vaditjes që rrit mirëqenjen ekonomike për bujqësi dhe tre krijon vende të reja punët me hidrocentrale. Kur vjen të to, mos merë uj me dëblesh, po rubinetën, Tetova nuk ka uj bashmat Slupçanin tantë. Hidroforet na janë prish. Pse hidrofore kur janë dy penda? Ju duhet dohet një reflektim. Unë jam i bindu se nuk mund të mendoni ju gjithë kështu. Nuk mund të flitni me gjuhën e vëmëros këtu me një shqipet basardume, sepse jam mendimet huaja. Po duhet të rini me ata bashkëqytetarë dhe kur takonim atë, thujnë, mirë janë punët se ne kemi marë 30% bugjetit. Atë sa 1 miliard euro investohen të shqiptarët. Ku investohen me 1 milion euro të shqiptarët? Po kjo e keqe e ka një të mirë. E mira është se përfundimisht do të mbani mend që me votën tuaj legalizoni diskriminimin dhe segregacionin. Votoni për buzjen dhe shtypjen. Dhe pastaj na e shit një atë si krenari dhe mirqenje. Sa bashkombas të e marim rrugët e dynjas, pe qefit, bashkë me atat mit atje. Ska pun, ska investime, ska perspektiv. Proporcion duket i njejt, të impakës edhe analizat tjera. Komune e Çajirit duket njësoj e zhvillume si komune aerodromë. A është njësoj komuna Çajirit me komunën Karposh. Edhaj Slupçani dhe Likova ka ma shumë banor se Makedonski Brodi, se Radovish, se Berova. Shifi ata, shife aty ku jeton qdo ditë. Zoti Rexhail, si kur edhe një inkubator të jetojshë, do të ndishe diskriminimi. Jo këshumë anë jetën e përdishme. Falinderit.